Ekspertja e pavarur, raportuese speciale Kombeve të Bashkuara, Kerima Benuna, ka kërkuar që të bëhet depolitizimi i trashëgimisë kulturore në Kosovë. Ajo ka qëndruar për një javë në mbledhjen e fakteve dhe rekomandimet e saj do t'i adresojnë në Këshillin për të Drejtat e Njeriut në Gjiref. Shkatrimet e objekteve të trashëgimisë kulturore dhe asaj fetare në Kosovë në vitin 1999 dhe ato të vitit 2004, sipas raportueses speciale të Kombeve të Bashkuara në fushën e të drejtave kulturore, Kerima Benuna, kanë shkaktuar lëndime dhe vuajtje të rënda të të gjitha palët, prandaj trajtimi i tyre sipas saj duhet të jetë shumë serioz. Pas vizitës së saj një javore në Kosovë, Benuna në një konferencë për medje tha se këtu është esenciale nevoja për depolitizim të trashëgimisë kulturore, pasi që si pasaj trashëgimia kulturore duhet të ndërtoj ura dhe jo mure. Ajo gjatë vizitës së saj në Kosovë ka vizituar edhe objektet fetare dhe kulturore të shkatruara në vitin 1999 dhe ato të vitit 2004, të cilat si pasaj kanë rëndësi si për shqiptarët ashtu edhe për sërbët, dhe nga kjo konsideron se shkalla e shkatrimeve ka qenë ndryshme, por rëndësia sa i përket të drejtave të njerëzit është e njëjtë. Ekspertja e pavarur Kerima Benuna tha se gjatë kësaj vizite në Kosovë ka theksuar edhe nevojën për përgjithshmëri të trashëgimisë kulturore dhe atë për mos përsëritje të ngjarjeve. Këto janë rekomandime preliminare, pasi që Benuna do të vazhdojë rrugëtimin e saj edhe në Serbi.